1.2 tonë nga Karaibet në Greqi, kush është shqiptari që dënua me burgim të përjetshëm. 5 të pëndehur me styre një shqiptari janë dënuar me burgim të përjetshëm në Greqi. Ata akuzohen për importimin e 1.2 tonë kokain nga Amerika Latine për në Greqi në janar të një viti më parë. Mes 5 të dënuarve me burgim të përjetshëm është edhe një shqiptar 42 vjeçari quajtur Aleksander Pemaj, i cili në vitin 2010 ishte pjesë e një përplasje të armatosur me policinë në Bajron, gjatë së cilës një qytetar humbi jetën. Droga ishte ngarkuar në një varg me vela me emrin Barakuda 7 në shtetin ekzotik të ishujve Karaibe të Shën Vincentit dhe u gjet në një shtëpi në Astakos.